Mirëmëngjesit të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë pranuar kërkesën e Kosovës për blerjen e raketave Javelin. Lënda tashmë është përcjell për aprovim në Kongresin Amerikan. Kjo kërkesë u shty përpara në takimin që ministri i mbrojtjes së Kosovës Ejup Maqedonci kishte në 10 orë të vitit kaluar me ndihmën e sekretarit amerikan për Evropë dhe Euroazi James O'Brien. Maqedonci deklaroi për RTK-n se blerja e këtyre pajisjeve ushtarake është arritje e lartë për FSK-n. Shtetet e Bashkuara të Amerikës pranuan pra kërkesën për sistemin Javelin, që është një sistem raketor antitank modern dhe me efikasitet të lartë dhe që është pjesë e inventarit të nevojshëm për forcën e sigurisë së Kosovës. Kjo vlerësojmë se është arritje e lartë, veçanërisht duke pas parasysh faktin që forca e sigurisë së Kosovës po zhvillohet në një forcë moderne dhe të gatshme për të realizuar detyrat e saj, me të cilat është edhe mbrojtja e territorit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës normalisht kanë qenë gjatë gjithë kohës partnerin kyç dhe partnerit që po përcjell në vazhdimësi zhvillimin e forcës së sigurisë së Kosovës dhe po mbështet planin e tranzicionit të forcës së sigurisë së Kosovës. Aktualisht jemi në fazën e zhvillimit të kapaciteteve të këmbësërisë që do të jenë të gatshme për të zhvilluar operacione luftarake, për të kaluar në fazën tjetër që do të jetë faza e kapaciteteve kundërajrore, faza e mbështetjes ajrore dhe faza e zhvillimit të kapaciteteve të logjistike të forcës së sigurisë së Kosovës. Është për të theksuar që janë bërë hapa shumë e përpara, pra jemi para këtij plani, dhe kjo duke pas parasysh mbështetjen e vazhdueshme që kemi pasur nga kryeministri Kurti me buxhet shtesë gjatë këtyre tri viteve të fundit veçanërisht, dhe që kanë ndihmuar në mënyrë shumë të ndjeshme zhvillimin e kapaciteteve të forcës së sigurisë së Kosovës dhe i ka mundësuar Ministrisë së Mbrojtjes që të mbështesë këto kapacitete. Edhe Departamenti Amerikan i Shtetit e ka konfirmuar kërkesën e Kosovës për blerjen e raketave antitank. Pentagoni e quan shitje të mundshme të 246 raketave Javelin në Kosovë në vlerë prej 75 milion dollarësh. Kjo shitje e propozuar thuhet se do të mbështesë qëllimet e politikës së jashtme dhe sigurinë kombëtare të Shteteve të Bashkuara, duke përmirësuar sigurinë e një partneri evropian i cili është një forcë e rëndësishme për stabilitetin politik dhe ekonomik në Evropë. Kosova nuk do ta ketë të vështirë të absorbojë këtë pajisje në forcat e saj të armatosura, thuhet më tej në njoftimin për media lëshuar nga Dash. Se SBA-të kanë pranuar kërkesën e Kosovës për blerjen e raketave antitank Javelin, është njoftuar edhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić përmes ambasadorit amerikan në Serbi Christopher Hill. Por këtë lajm e ka pritur me shumë zhgënjim presidenti i Serbisë, i cili megjithatë tha se Serbia së bashku me SBA-n do të punojnë për ruajtjen e marrëdhënieve serbo-amerikane. E mesazhet të qarta kanë përquar Shtetet e Bashkuara të Amerikës për çka është deklaruar zyrtari i lartë amerikan James O'Brien, i cili tha se SBA nuk do të lejojë të përsëritet ngjarjet e dhunshme në veri të Kosovës. Gjatë një bashkëbisedimi virtual me gazetar, O'Brien u bëri thirrje Kosovës dhe Serbisë që të shmangin veprimet provokuese në verin e Kosovës të banuar me shumicë serbe. Ai po ashtu tha se është i kënaqur me bashkëpunimin dhe koordinimin e policisë së Kosovës me KFOR-in në pjesën veriore të Kosovës, teksa rikujtoi se prania e paqëruajtësve ndërkombëtar në këtë pjesë është rritur muajve të fundit. Një person është plagosur mbrëm si pasoj e gjuajtjes me armë zjarri në rrugën Bajram Batiri në Prishtinë. Lajmin e ka konfirmuar zëdhënësja e policisë Kosovës për rajonin e Prishtinës Flora Ahmeti, e cila ka njoftuar se rasti është duke u hetuar me qëllim të identifikimit të dyshuarve të implikuar në këtë rast, ndërsa i plagosuri është dërguar në QKK për trajtimin e nevojshëm mjekësor.
Ndërkoh, pak dit pas aksionit që përfundoi me arrestimin e 12 zyrtarëve të administratës tatimore dhe një biznesmeni, drejtori ATK-s Ilir Murteza i ka thënë se kanë arritur të parandalojnë dëmtimin e buxhetit për 2.7 milion euro, derisa tha se dyshimet për mashtrim në detyrë të këtyre zyrtarëve i kanë ngritur qysh nga viti 2020. Ndërkohë merret vesh se themeloria në Prishtinë ka refuzuar kërkesën e prokurorisë për caktimin e masës së paraburgimit kundër këtyre 13 personave, duke u caktuar masën e ndalimit për t'u afruar vendit apo personit të caktuar. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 9. Bashkë miru pafshim.